Shohim cila është situata Covid në vendin ton tani, sigurisht duke i referuar edhe informacionit zyrtar për 24 orët e fundit, por duke parë edhe gjendjen sot paradite, si çdo ditë ka monitoruar situatën në spitalet Covid kolegu Erion Skëndaj dhe tani ai është pozicionuar tek infektivi ose siç njihet Covid-1. Erion, përshëndetje. Hola, përshëndetje. Në fakt, që për mëngjesit sotëm, si çdo ditë ne kemi ardhur në infektiv dhe për hir të vërtetës nuk ka patur autoambulanca që të mbrinë në këtë spital. Dhe të mos harrojmë që ky spital merr të gjithë rastet urgjente, kryesisht nga Tirana, pra kryeqyteti që ka dhe rastet në numër më të madh në raport me gjithë qytetet e tjera, por edhe jugun e vendit. Ndërkohë që informacione të cilat ne kemi siguruar në rrugë operative ose me burime tona brenda spitalit dhe jashtë spitalit dhe tek vetë pacientët, ekziston një lloj paniku, një lloj frike, edhe kjo për shkak edhe të lajmeve herëherë kontradiktore për situatat në spitale dhe se në shumë raste pacientët refuzojnë të vinë në spital deri në pikën kur ata rëndohen dhe bëhen rënd, aqsa përfundojnë në intubim kur mbrinë në spital. Dhe e thash dhe në lidhje në mëhershme, po, atëherë është as më pak as më shumë ajo që kemi thënë që nga dita e djeshme. Pra, ne na rezulton që jo me qindra, po ndoshta edhe me mijëra, janë qytetarë të cilët figurojnë aktiv me Covid, marrin një protokoll mjekësor nga mjeku i familjes që konsiston në hollus gjaku, në antibiotik dhe në medikamente për më shumë, pra për të rritur imunitetin e trupit, dhe se krahas këtyre rendin për gjetur një bombë oksigjeni për të nisur terapinë me oksigjen pra në kushtet e shtëpisë, po me sasi të vogël, për t'i dalë paraprit më të keqes. Porse në kushtet e shtëpisë dhe mjeku i familjes nuk janë në atë nivel të trajnuar, thonë ekspertët e dy spitaleve, COVID-1 dhe COVID-2, sa të arrinë në konkluzionin se sa oksigjen duhet marë personi dhe sa në raport me saturimin e oksigjenit gjatë që ka vetë ismuri në shtëpi. Edhe kjo ka bërë që në shumë raste pacientit përfundojnë në spital me mushkëri të dëmtuar mbi 60%, dhe se dukshëm është kjo arsyeja që pse ka rënë gati edhe numri në spital, sepse rastet nuk kanë lëvizur, rastet e reja janë pak a shumë të njëjtat, ndërkohë që prurjet në spital kanë rënë. Bon fakt do të përpiqem t'i drejtoj mikrofonin një qytetari. Përshëndetje, nga jini? Përshëndetje, unë jam nga Fushkruja dhe me thënë të drejten, për shumë gjana popullë shqiptar duhet të kuptoj sepse Covid-i nuk shërohet në shtëpi dhe duhet ndërhyrje shumë urgjente. Ju vete keni provuar ta kuroni në shtëpi? Kë keni patur? Ai që provon, ai të e beson. Gjithë popullë shqiptar duhet ta kujtoj mirë, duhet marë masat paraprake që mos bojnë kontakt dhe grumbullime, dasëm, mort të gjitha dhe grumbullime të afërta njëri me tjetrin. Ju keni baban këtu brenda? Unë kam baban, kam pruvë sepse isha i detyruar, sepse nuk gjesha as oksigjen, kam kërkuar që të tablej oksigjenin, me lek tablej, e nuk mujta me siguru kërkun. Edhe erdhë baba duku përkejsu në oshta edhe nga që s'kishte oksigjenin. Sa ditë ndeti në shtëpi? 10 ditë. Po 10 ditë, po 10 ditë me kura njërën tjetërën, po të kishte e në spital, do të ishte shumë më mirë. Pse e mbajtë në shtëpi? Pse nuk e? Me thënë drejtën, unë isha në Itali, nuk isha këtu, dhe mama ime nuk pranonte, për arsye se unë gjonte edhe pak vetëm, po dhe kishte edhe friken, sepse kishte ka dalë nami se shkove në spital këto të vjetër të mysin, unë thëmë jo. Shëndetësia do të jetë humane mbi gjitha. E prima fjalën më të parë them në bankat e shkollës për mjekësinë, thuhet humaniteti për njeriu. Mase unë këtë dëshiroj që të jetë, që të ekzistojë gjithmonë. Po dëshiroj që populli jon të bëhet po prap me kulturë siç ka qenë dikur, si për arsye se e kena ul vetën nga shumë drejtime. Atëherë apeli juaj ishte që të mos qëndrojnë asnjë minutë nëse rëndohen apo jo, besoj se kuptova. Po, edhe këtu kërkoj një diçka nga spitali ku jemi këtu Nën Tereza,
që emri i saj është shumë I lartë, po duhet njerëzit mos vinë me ne 5 orë. Unë kam këtu do të pres 5 orë për me dhënë vetëm rrobat për t'i ndruse pse ajo është gjërsit edhe ka nevojë. Unë të bëhet 3 herë. Shëndetësore keni marrë? Kam marrë nëpërmjet rrugës time si thush sekrete, por se faktikisht është e nevojshme që duhet t'i japin një numër telefoni, thjesht edhe një minutë për me tregu se çfarë gjendje është pacienti apo baba për shembull. Ju prej kaq orësh prisni që t'i dërgoni këto ushqime? Pres, ka kaq orësh edhe pacientët vërtet këto ushqime pasi kemi pasur. Nuk kanë ushqime, vetëm rroba. Nuk janë ushqime, motra, janë thoshë rroba kryesisht sepse unë dëgjova nga një klient atje te Marena, që thotë për ushqimet janë ina të kënaqur, thotë nuk ka problem, thotë nuk është problem ushqimi, është problem vetëm për t'i dërguar në rresat sepse këto njerëz janë me Covid edhe temperatura dhe gjitha gjitha duhen të ndrohen sa më shpejt. Por që kjo unë e bëj si kërkesë, duhet të bëhet 3 herë në ditë, jo 2 herë, është largët. Është një distancë. Ajo është një herë vetëm, në orën 5 deri në orën 6. Ju tha dy herë, por gjithsesi, besoj se mesazhi shkoi tek institucionet. Edhe një pyetje. Sa keni paguar për medikamentet në kushte shtëpie? Shumë, edhe nuk unë pakën kam paguajt 700-800 mijë lekë, edhe akoma nuk ka përfunduar. Po çfarë medikamenti ishin këto? Për luftuosi thosh bronkopon pneumonin sepse është një lloj, e njëjta gjë. Sepse flas ke mjeku, ishte, që besoj se ju ke mjek, ke mjeku, patjetër ke mjeku. Po nuk është ato vlen në një le të themi sukses kjo kur, domethënë që i bëhet në kushte shtëpie. Normalisht jo, sepse po të ishte ndërhy shpejt nga ata që janë për specialistë për këtë punë ose këto të qendrës t'i japin ato maksimumin për dhënë drejtimin se çfarë duhet përdoret kryesisht direkt, sepse kjo duhet ta luftosh rrufeshëm, jo ta presësh të bësh dal nga dal, shkall shkall, t'i japësh martletën e shkosh me. Po tani në çfarë gjendje është baba juaj? Gjendje të rënë. Gjendje të rënë, po ka 10 ditë, edhe unë besoj edhe kam shpresën ke mjekësia këtu që ai edhe për 5 ditë tjera them se e fiton betejën, edhe jam optimist. Jam optimist sepse edhe këta do vënë dorë. Edhe nuk do shohin moshën, është kryesore kjo. Që doktorat edhe mjekësia do të jetë humane dhe nuk do të jetë komerciale. Shprehet pak më parë që i ka dalë nami spitalit në fakt, po tani. Po nuk e di unë për këtë nuk mund të flas. Unë për këtë spital nuk e di, e kam në ju një fjalë kështu, se sa e vërtetë unë këtë nuk e edhe mos e mund të jemi gabu. Nuk mund të them asgjë. Unë them se do të jetë human, spitali është human. Do të jetë për njerëzit. Po. Falenderojmë dhe të shkuara babait. Falenderojt, falenderojt edhe juve, edhe urojmë gjithë popullit shqiptar, po popullit shqiptar po përsëris prap, duhet të jetë kushent për çfarë bën, sepse infeksioni është përhap në mas, në atë mënyrë që unë nuk duhet ta besoj. Unë vi nga Italia dhe nga Italia u bën nami dikur për fajt njerëzit, por ne nuk mësum nga Italia. Jena vetë një Itali, jena pothuajse një Itali Shqipni, edhe nuk mësum se çfarë ndodhi në Itali. Ne flasim për maskat, për distancimet. Për maskat, për distancimet, për të gjitha gjitha, sepse këtu në fillim fare ishin 10-15, 10-15. Mund të izoloshin edhe 100 tjerë që ishin grupe me këta, mund ta bllokoshin epidemin. Këtu tash e ka marrë një Unë shof në për ambulanca, në për gjana, katastrofë, me kuptime e plotë fjallë, sepse aty i hynë, ajsi është me Covid, ajsi nuk ka, dhe prek gjdo vend në aty në ambulancë edhe aje merë. Kuptova. Dhe edhe një tjetër, edhe një kërkes tjetër. Unë du një kërkes tjetër nga qeveria, nga Edi Rama kryesisht, sepse a i vendosë gjitha, këtu nuk e vendosë kërkushtë. Të vendosë ambulancat mire për Fushkrujnë. Fushkruja ka 10-15 mijë banorë. Dhe Kruja, kur unë kam prunë babën, e kam leviz nga me të dy ambulancat. Ata janë për të hedhën prutë, nuk janë për ambulancat, o zoti kryeministër, ju lutëm, në ka hi kohë asaj. E qartë, Rion, e kuptuam thirrjen. Shpenzime po bëhen shumë, po banja dhe pak edhe për të nxjerrë nga kësaj. Falenderojmë. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë besoj se ishte shumë i saktë zotëria. Atëherë dy gjëra që janë thelbësore.
Pacientët mos rrinë në shtëpi, thonë ekspertët, nëse u bie saturimi 9-90, sepse rrezikohet gjendja e tyre dhe vinë në spital në gjendje të vonuar, dhe pacientët këtu kërkojnë më shumë informacion për të afërmit që kanë, të afërmit që janë këtu jashtë. Kërkojnë më shumë për njerëzit e tyre që kanë të shtruar dhe më shumë mundësi për të futur ato gjërat lejuara në spital, edhe jo vetëm një herë në ditë, në orën 5 deri në orën 6, vetëm 60 minuta. Qartë, faleminderit Erion për gjithë aftësitë që ju përsodët në studio. Ishte kolegu Erion Skëndaj live nga spitali COVID-1. Do të shkojmë në publicitet. Kryeministri Rama ka patur